të nderuar votues, në 25 prill mbahen zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë. Shitblerja e votës dëmton seriozisht zgjedhjet. Ofrimi i të hollave, të mirave materiale, premtimi për vende pune ose favorizime të tjera në këmbim të votës konsiderohet shitblerje e votës dhe përbën krim zgjedhor. Refuzo prerë çdo që kërkon të blej votën tënde. Denonco në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në polici apo prokurori, personat që kanë drejt parave apo favoreve duan të marrin peng të drejtën tënde për të zgjedhur lirisht dhe jashtë ndikimeve të palishme. Pjesëmarrja e publikut në denoncimin e fakteve është një drejtë e garantuar nga neni 123 fraksion 3 i kodit zgjedhor të ndryshuar në 23 korik 2020. Të drejtat e personave që denoncojnë krimet zgjedhore mbrohen në mënyrë të besueshme, të efektshme dhe të përshtatshme, sipas legjislacionit në fuqi për mbrojtjen e sinjalizuesve. Mos e shit votën. Mbro lirinë tënde. Mbro zgjedhjet dhe demokracinë.